Për shëndetje të gjithve, tema sotme do të jetë përgatitja e bletëve për dimërim. Përgatitja e bletëve për dimërim fillon me trajtimin kundër varroas. Bleta fluturon distanca të gjata në kërkim të ushqimit, gjatë gjithë jetës së tyre të shkurtër, ato fluturojnë deri në 12.000 km. Ato mbledhin polen dhe nektar për kolonitë të tyre, në të njëjtën kohë polinizojnë bimet që frekuentojnë. Bletët janë në kërcënim nga disa faktorë të ndryshëm si sëmundjet, parazitët, gabimet e fermerëve, gabimet e bletarëve, gjithashtu edhe klimës. Një parazit shumë i vogël është një rrezik shumë i madh. Varroa ose mori, siç e njohim ne, nëse një koloni është e infektuar me këtë parazit, ajo mund të vdesë brenda 1-3 viteve nëse bletari nuk ndërhyn. Popullimi i varroas rritet shumë shpejt nëse nuk trajtohet ose trajtohet keq dhe popullimi i varroas nuk ulet me uljen me zvogëlimin e kolonisë në muajin gusht. Sa po ka hyrë në koshere, mori varroa do të shumohet në qelizën me pjellje, pa kohë për para se bletët punëtore të vullosin qelizën. Varroa femër do të futet në qelizë dhe do të vendosë në pjesën e poshtme të qelizës poshtë larvës. Ato përdorin gojën e tyre për të ushqyer nga trupi larvës, më pas do të lëshojnë vezë dhe do të dalin varroa të reja të cilat gjithashtu do të ushqyer në trupin e larvës. Sa po bleta e re të dali, ajo do të jetë më dobët, shpeshherë infektuar me filuse dhe do të ketë një jetë më të shkurtër për të jetuar. Varroa mund të sillet nga bletët e tjera që hyjnë në kushere, si bletët që humbasin dhe ato që vjedhin mjaltë. Për të ndaluar këtë, bletari duhet të përdori trajtime kundër varroas pas çdo vjelje mjalti. Bletari mund të trajtojë kushere me shilita me acid oksalik ose substancat të tjera, që do t'i përmend më poshtë, bletët do të kalojnë në shirit ose tek ilaçi i përdorur dhe do të shpërndajnë atë në koshere. Sa po të prekin varroan, varroa do të ngordhi dhe do të bjeri poshtë. Bletari duhet të bëjë kujdes që të ketë një rotacion të ilaçeve që përdore në mënyrë që varroa mos të krijojë rezistencë, do të thonë që të provojë dhe përdorë ilaçe të ndryshme në periudha të ndryshme, si për shembull një herë acid oksalik dhe herën tjetër apivar. Tani po ju them ilaçe të ndryshme kundër varroas, apivar, apistan ose checkmate plus, acid formik, hopguard, 2 ose edhe vajra esencial. Bletari mund të shohë duke bërë provën me alkool ose me sheqer pluhur, që trajtimi shkojë me sukses dhe në kushere nuk ka më varroa, dhe kështu bletët do të jenë të gatshme dhe të forta për vitin e ardhshëm. Faleminderit për vëmendjen, mos harroni të bëni like e subscribe për më shumë video të tjera. Miru pafshim nga unë, Mario.